Ndriçuar edhe gjatë orëve të mbrëmjes, e ky ndriçim do të natyrisht të gjithë së bashku do urojmë çifteve. Aktin e punozimit për dy çiftet sot që i kemi, i lirë që t'i zhvilloj aftësitë dhe prirjet e veta punuese shpirtërore. Në 7 gusht është lidhur martesa në mes të Zim Ulliçit dhe Dona Bistin. Urime u trashëgojnë. Ne si Coca-Cola ABC Kosovë kemi kohë që bashkëpunojmë me komunën e Prishtinës dhe do të vazhdojmë të kemi një bashkëpunim të tillë, pasi fokusi jonë është që të përmirësojmë jetën e qytetarëve në çdo lloj aspekti të mundshëm. Nuk është ky projekti i parë dhe nuk ka për të qenë as i fundit. Sigurisht do të vazhdojmë të investojmë në këtë pjesë, sepse jemi të interesuar për rritjen e standardit dhe të jetesës në komunitetin tonë. Kemi disa projekte, janë përsëri disa projekte të komunës të cilat janë parqet. Do të fillojmë këtë vit dhe besoj do të fokusohemi më shumë vitin tjetër për të dhënë atyre mundësi dhe oportunitete për të hecur përpara, për të pasur mundësi për të vënë në praktik dijet të cilat i mësojnë në shkollë. Shumë e vërtet dhe ne si një kompani e përgjegjshme për këtë pjesë kemi marrë përsipër një projekt të tillë, i cili ka të bëjë me riciklimin dhe me për sa i përket plastikës në veçanti. Do të konkretizohet, do të fillojë këtë vit dhe do të konkretizohet vitin tjetër. Do të flasim më shumë për këtë sapo të mund të përfundojmë me, le të themi, pjesën logjistike të saj. Ideja arrihet në vitin 2014. Ne kemi diskutuar me shpendë gjatë vizitës në Kroaci në Zagreb. Një nga ideave të cilat më është prezantuar atë kohë në muajin prill, në Zagreb, është edhe kjo. Edhe jo që u prezentu për me implementu në Prishtinë, por që na prezentoheshin projektet e veta dhe prej aty lindi ideja që hajde po punojmë edhe në diçka tjetër, por që ky projekt ka dallim prej projektit të Zagrebit. Nuk është sikur se i Zagrebit, po zhvillojmë dy produkte të njëjtën kohë, dy projekte të njëjtën kohë. Edhe po i zgjerojmë sipërfaqet e gjelbërta, për të cilat kemi jashtëzakonisht shumë nevojë këtu në Prishtinë, por edhe po e celebrojmë respektivisht, po e simbolizojmë fillimin e një jetës, celebrimit të rritën e qifti së bashku me mbjellën e drunit, një fidonës drunit, edhe që së bashku të rritën ato dyja, do me thoni simbolike posaçme, cila dhe rritë është nuk ka egzistu këtu në Prishtinë, asë në Kosovë, do me thoni, edhe në region matutje ka projekte të nxashme, por identike si kurse kjo jo. Kjo është projekti i dytë, ose parku i dytë, cilinime të promovu, por që nuk është i fundit. Unë veç e kom marrë veshje me Coca-Cola për me vazhdu edhe me në dy projekte tjera, do me thonë, kuadrë të projekteve, por që këto projekte nuk do t'jem për qiftet e martuara, e sa po martuara, por do t'jem për qiftet që janë martu ma herët, e po ashtu edhe për vizitorët respektivisht, për delegacionet, ose kryesusit e delegacioneve të cilat e vizitojnë komunën e Prishtinës. Më thonë, është kjo tradit në krejt botën, ku si cili delegacioni cili vizitojnë në shtetë të huaj, e mbjellë, zakonisht aty mbjellën pishët, në qëllimi është që të jetë shumë aqëndrushme ajo pendë. Në këtë aspekt, bashkëpunimi me Coca-Cola ka qenë jashtëzakonisht i mirë, si në projektin e parë, po ashtu edhe në të dytin. Sa i përket pjesës për përdorimin e plastikës, në cilët ju i cekët, këto projekte veç jo në përpilim, por në negocime si për me Gizin Gjerman, jo me Coca-Cola. Si që i cekët ju, ne me Coca-Cola jemi të orientum në zgjerimin e hapsirave të gjelbra të cilat do të ndikojnë në ulljen e ndotjes e ambientit, cilin po ashtu e kemi jashtëzakonisht të lartë edhe e kemi pas gjatë muajve të dimrit. Fazer aí, faz sim, né?